peste capra. Într-o lină cârnată peste capra. Poate să știi, se întâmplă din anii, cam din chiar nu mai e pregătit. Tot amul de bun se desfată, tot e bun de simte zi. Poate să știi, se tot te pot simte zi. Të ndurën me Samira, ka mësi edhe njërë, sepse këto mësafir tjerë që janë furën në përvendet e venda, ka një dëshirë me bëllë dhe ta, ka mësi të qitë furën në përvendet e venda, sepse ka një dëshirë me bëllë gjithë. Atërinë, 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 atërinë. Dhe për gjendë i punë si veni, da li prezne shantërbani, me mësi e shpite. Dhe në shpite dhe do mësi i gjani, o të presë për me në një bakë, me ndrafuar në kratimia, Masi se ka dashuria, dhe shetë se shetësia. Të rojna për nate, este ka pra. Të rojna për nate, este ka pra. Shumë madhe për qitën e ri, për bukuroshin veleritet dhe për djallin që sa të bëhar. Kamer Valmiri, hajde një mocim, maj se shka nja ime vete për qitën e ri. Se ta duro, se ta duro, se ta duro.
edhe një shkruj i familjë familjës. I thash, për si vonë, ka në në nëmë hodë. Njerë i thash, i s'ta shkruj, po. Si mi thonë doktoresh, i s'ta shkruj i familjën. Kur për doktoreshen, dhe shdo dit, jena nevoj. Po me në nëzëm dhama, po me shkruve se do për doktoreshen. Ajde një dutë rëkitje për doktoreshen që sënë të fa e kuse. I shama jetë e jote, eshte ljumëtur, shtu si sënë. Po se shkruj i familjën, s'ka me të shkruj i lache. Je shpriti, e, jeni të qëdit. Ma pashe
70 janë sotën për nënëve. Ajde, 50, ajde! Janë si nëna! Hayro, yok işi ve yok işi.
ai, ani, Anina, ai de zir, ai de misi, ani, mamă. Señores.